Mirëmbrëma dashur miq. Mirëmbrëma gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur në këto momente nëpërmjet radar.al dhe pa filtra. Uroj të kemi gjetur mirë aty tek divani i shtëpisë tuaj, reatuar, këndshëm sepse e tillë do të jetë edhe kjo puntat për ditën e sotme miq. Do të kemi mundësinë të sillim për ju një tematikë e cila patjetër që do të ndalet në petkun e showbizit edhe elementit roz, por do të kemi të ftuar një profesioniste. Përpara se ta ftojmë, e kaloj fjalën tek kolegja. Okej, vërtet është që patjetër absolutisht një përshëndetje dhe uroj që të ju gjej mirë kjo ditë, patjetër, dhe mbi të gjitha ajo që ne vrasim mendin gjatë gjithë kohës është lart e poshtë në showbiz, si ka mundësi që ka një ndikim dhe ka një influencim kaq të madh, dhe për çfarë arsye ndikon kaq shumë showbizi në psikologjinë njerëzore dhe sidomos të njerëzve që e duan televizionin, janë për televizion, por përtej kësaj edhe njerëz të thjeshtë që duan dhe kanë dëshirë aspirojnë të bëhen si X apo Y këngëtar ose artist. Por konkretisht sot fokusin ta zhvendosim tek dieta ushqimore. Do ta quaja trupi nën presion, pikërisht trupi nën presion, dhe janë këto projekte të cilat trajtohet trupi si një projekt i përkohshëm, por lihet mbasdore shumë në fakt shëndeti, ai i cili është parsor dhe shumë i rëndësishëm. Dhe ku më mirë dhe me kë më mirë se me një nga profesionistet më të mira e cila mund të flasë mbi këtë temë është pikërisht Anila Kalleshi. Mirë se erdha Anila, kënaqësi shumë. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kënaqësi dhe për mua. Tu edhe gjithmonë këshillat e tua janë shumë e vlerë patjetër, edhe të tilla kanë qenë gjithmonë ndër vite që janë prezantuar dhe në media. Faleminderit shumë. Unë e thash trupi nën presion, sa gjendet sot trupi nën presionin e këtyre injeksione për bukurinë, injeksione për buzët, për lëkurën, gjithandej. Po tani ju e dini, jetojmë në një botë ku mediat sociale natyrisht na ndikojnë shumë. Unë të them drejtën personalisht kam vendosur të përdor për ta thënë troç filtrat e Instagramit. Sepse akoma nuk kam filluar me botoxera, me fillera për momentin, por që me ato ndihem mirë. Edhe do t'i që ndikon në shëndetin tonë mendor, në performancën tonë, sepse duke ditur që je afër këshillave dhe patjetër që mjeku më i mirë patjetër do i bëj hizmet kur i thon asaj gjuhës popullore vetes. Ndikon kjo pjesa që njeh mirë trupin dhe rëndësinë e shëndetit që mos i aplikosh këto substanca, këto injeksione në trupin tënd, në lëkurën tënde për shkak. Të them të drejtën, personalisht gjithmonë kam menduar që të jesh sa më afër, le të themi, reales pa abuzuar. Natyrisht mirëmbajtja kuptohet që është e domosdoshme. Ne femrat pa pak tualet, pa le të themi pak ndoshta rregullime, përmirësime në gjërat. Unë në gjërat që bëhen, le të themi, jam ekstremisht pro për personat që vërtet kanë nevojë. Një hund si shkab, natyrisht ka nevojë për pak struktarim. Ka nevojë. Dhe absolutisht nuk do ta gjykoja një person që bën një përmirësim në atë që është ndoshta pak e vrazhd për syrin. Ndërsa këto copy-paste, fytyrat kështu që ti e shikon dhe nuk e kupton se cili nga personazhet është, këto të them të drejtën janë të egzageruara, aq më tepër kur shikon rastësisht një ditë po shikoja një episod të Big Brotherit dhe dëgjoja 4 vajza, ishin 20, 21, 27, 29, nuk e di se sa, mos shumë e re. Edhe të gjitha diskutonin, unë kam bërë gjoksin nga 2 në 4, kam bërë vithet nga diun se si. Pas ka vithet tani me numra. Kam hequr barkun, kam bërë këtë, kam bërë atë, vajza shumë të reja. Unë mendoj që në atë moshë trupi është si plastelin. Që do thotë që ne jemi shumë të aftë ta ndryshojmë trupin ton duke bërë gjëra të shëndetshme. Kush është e shëndetshme? Një stil jetese i shëndetshëm. Flasim jo abuzimi me substanca alkolike apo droga të ndryshme, jo konsumimi shumë i pijeve energjike dhe kafeinës të tepërt, gjithashtu marrja me aktivitet fizik, pse jo, e thash dhe më përpara, nëse një organizëm nuk funksionon ashtu siç duhet, mund të ketë nevojë për ndërhyrje dhe aty nuk e paragjykoj dikë, por kur je një vajzë 21 vjeçe dhe do të bësh gjoksin nga 2 në 4, ku dyshi unë për mendimin tim sa më afër naturales je më organike, më bio, më e bukur, më e këndshme. Dhe një vajzë në atë moshë, unë besoj se
natyra i ka dhënë rinin, atë që në moshën 21 vjeçare nuk arrin ta kuptosh në fakt, por në moshën time 53 vjeçare arrin të kuptosh se sa e vogël, sa e re, sa e njom, sa e ëmbël dhe sa e mirë je në një moshë 21 vjeçare. Për shembull kjo freskia e moshës, se shikojmë vajza të reja për shembull adoleshente, edhe çdo herë ato le të themi që në gjimnaz të fillojnë të bëjnë këto injeksionet, një buzë pak më të fryr, pak mollza më të zmadhuara, domethënë po sfumohet pjesa e të qenurit në moshë. Original. Po është presioni pra, domethënë të tjera. Ti e shikon, janë bërë të gjithë TikToker, janë bërë të gjithë influencer, janë bërë të gjithë edhe ndoshta nuk I njeh askush, por ato janë të detyruar. Ky presion është shumë I fuqishëm dhe ndoshta është edhe një mënyrë e lehtë për të fituar lek nga klikimet, dhe je detyruar në këtë presion që ti të ndryshosh pamjen tënde dhe t'i afrohesh sa më shumë perfeksionit, por për mendimin tim absolutisht nuk është perfeksion. Unë kam parë një ndër unë I kam pasur të gjitha këto personazhet në qendrën time. E pikërisht do të thosh të dobësimit, por që është një dobësim totalisht natyral, nuk ka absolutisht asnjë gjë, madje nxjerr toksina nga trupi, është shumë I shëndetshëm. Pacientët e tu kanë pas tendencën e këtyre mendimeve ekstreme, dëshirave manist për të dobësuar në kohë rekord dhe ti ka arritur që të influencosh tek psikologjikisht tek ata që gradualisht ne mund të arrijmë një trup perfekt dhe në një mendje të shëndosh. Kush ka qenë formula magjike që është shumë e vështirë. Unë kam pasur shumë vite përpara një personazh këngëtare, nuk po jap emra se nuk dua të krijoj ndoshta konflikte dhe debate virtuale. Një këngëtare shumë e njohur. Bëri seanca, e publikoi, doli në disa emisione. E ka publikuar vetë ajo që domethënë ku dukeshe transformimi I saj shumë I mirë, por çfarë ishte? Trajtimi zgjaste rreth 3 orë dhe duke që një trajtim pak I zgjatur, personazhi në fjalë ishte këngëtare, këndonte natën dhe e kishte të pamundur ndoshta vinte shumë vonë, ishte pak e lodhur kur bënte trajtimin e këto. Dhe çfarë bën? I ofron një person tjetër që ka një qendër tjetër, I ofron që t'i vëri balonin gastrit. Kur ai I plas dhe pas asaj një tjetër ish kliente e imja e cila ka një qendër tashmë ka një qendër dobësimi, I paguan lekët asaj dhe një personazhi tjetër për të bërë një ndërhyrje në Turqi të stomakut dhe për të deklaruar personazhin në fjalë sikur kishte humbur 40 kg nga një kurresh janë çfarë ndodh kjo gjëja. E kuptoj. Çfarë ndodh kur plas kjo pjesa e balonit gastrik? Çdo gjë e huaj në organizëm natyrisht është e dëmshme. Personi ishte gati duke humbur jetën. Deri kështu deri marrje jete. Çdo ndërhyrje, në çdo ndërhyrje përpara se të futesh, ti je I detyruar të firmosësh që rrezikun e di. Çdo gjë mund të ketë rrezik. Jo tek pafund njerëz kanë që kanë bërë ndërhyrje dhe nuk kanë pasur asnjë lloj problemi, ashtu siç mund të jetë një person I vetëm që mund të ketë një problem dhe në scrollin e Instagramit tën kam vënë re që përveç profesionalizmit dhe mënyrës se si këshillon, por në kodin quajsor shumë profesional që ndonjëherë më duket që pak vështirë nga ana e audiencës për ta kuptuar, për të deportuar ashtu siç duhet, ndoshta profesionalizmi të ndan nga aftësia për të marrë përsipër një proces shumë të gjatë kohor që kërkon trupit të bjerë në kohë, por dua të them, këta të ftuar, po pacient që ti ke patur në punime sipër, në aktivitetin tënd, në procesin e dobësimit të tyre, kanë pasur tendenca që ta shkëpusin, ta lënë përgjysmë këtë Absolutisht po. Absolutisht po. Jo vetëm për këtë, po edhe qoftë edhe një regjim I thjeshtë ushqimor, qoftë edhe një dietë e thjeshtë ushqimore. Ka njerëz nga ato të cilët nuk kanë vullnetin. Dgjoj, për të arritur në këtë rast kur s'ka vullnet, si për shembull si puna ime në këtë pjesë, vetëm për këtë pjesë e kam unë problemin. Për të arritur diçka në jetë, natyrisht janë disa komponentë. Po. Në rastin në fjalë, për ju. Për ju që në këtë moment doni të humbisni peshë, nuk ka çelës magjik. Nuk ka një çelës që erdhe ti tek Anila dhe unë shtypa këtë butonin dhe ndodhi mrekullia. Natyrisht duhet të jesh e vendosur, duhet të jesh e bindur, duhet të kesh një stimul, disiplinë, një stimul dhe në momentin që ti je vendosur, patjetër që arrin të bësh gjithçka. Unë gjitha ëndrat e mia çfarë kam pasur në jetë I kam arritur dhe gjithmonë thoja, unë po të dua edhe të kërkoj të bëhem presidente e Amerikës, që ishte shumë e egzageruar ndoshta për mua.
unë mund t'ja arri, sepse nëse do diçka vërtet, ti e arrin. E ndoshta se kam dashur, më duket aq shumë sa kam dashur të tjerat edhe për këtë arsye e kam lënë pak kështu. Unë të shikoj ty dhe të kam thënë se që të kam takuar. Ti je një vajzë që natyra e Zotit të ka dhënë një konstrukt shumë të sakt. Thjesht i ke kolmëzuar këtë konstruktin, sepse ndoshta po të kishe një konstrukt pak më ndryshe, mund të ishe ndërgjegjësuar përpara pasqyrës, do dukesh e vetja ndoshta pak e egzageruar dhe do luftoje për ta ndryshuar atë gjë. Por ti përpara pasqyrës je sot në ato tipikët e femrave që kërkohen të kolme, të mbushura me forma. Më bëra sheh kjo kënaqja. Kjo ndoshta të ka bërë të shpëtoj ndoshta një 10%, se unë besoj 10% mbi pesh. Të peshës normale që duhet kesh. Por me punë patjetër shumë arrihet. Absolutisht po. Anila, jam kurioz të pyes për shkakun, cilat janë grup mosha që e frekuentojnë më shumë qendrën tënde? Kush prevalon, cila grup moshë? Atëherë, qendra ime është qendër dietologjike dhe qendër dobësimi. Unë personalisht nuk kam preferuar asnjëherë moshat 9-18 vjeç. Ti do bësoj nëpërmjet pajisjeve të dobësimit. Pse? Sepse e thash më parë nuk ka çelës magjik. Do me thënë, ajo të ndihmon të jep një shtys që ti të arrish një rezultat. Por nëse ti pas trajtimeve ti i rikthyer veseve, zakoneve, mënyrës të dëmshme të ushqimit, ti nuk do ta ruash atë peshë. Ashtu siç edhe mund të bësh operacion, edhe përsëri nuk e ruan atë gjë. Pra, fillimisht ti duhet të krijosh një stil jetese. Një fëmijë i një moshe të vogël nuk është i pjekur aq shumë sa të vendosi disa rregulla eksakte apo strikte. Nuk është gati për një vendimarrje? Pikërisht. Dhe unë me fëmijët, domethënë flas, kam pasur që në moshë të vogël fare, 5-6 vjeç ndoshta dhe deri në moshën 18 vjeçare, jam përpjekur që ti injektoj të ushqyerin korrekt dhe stilin e jetesës të shëndetshëm. Duke bashkëpunuar me prindin dhe duke i folur si një psikologe, sepse e thashë është shumë e rëndësishme psikologjikisht të përgatitet personi. Një dietolog duhet të jetë pak dhe psikolog në këtë moment, sepse ti s'ke të bësh vetëm me stomakun ose me pjesën e shëndetit, por edhe me anën psikologjike. Unë kam studiuar në Harvard Medical School, por jo siç thon disa personazhe të tjerë që kam studiuar në Harvard Medical School online, por kam qenë prezent me këmbët e mia, studente, jo një herë, por 2 herë, pasi jam presidente e Albania Lifestyle Medicine Association. Lifestyle Medicine është një shkencë ndërdisiplinore që shkencë parandaluese për patologji dhe probleme shëndetësore. Dhe kjo është e lidhur ngushtësisht me 4 hallka. Faktikisht një sëmundje ka nevojë për mjekun, por ka nevojë për dietologun, ka nevojë për psikologun për të menaxhuar stresin dhe ka nevojë edhe për le të themi instruktorin e palestrës për të bërë një aktivitet fizik. Pra jo çdo kush. Po. Deri tani për shembull kur pacienti ka vajtur tek doktori ka qenë dietologu për të, doktori ka qenë psikologu për të, doktori ka qenë instruktori i palestrës. Atëherë duhen ndërthurur hallkat shumë mirë në mënyrë që pacienti të marrë vërtet këshillën e duhur. Pra, një instruktor palestre mund ta ndihmojë duke njohur shumë mirë patologjinë e personit, mund të njohë shumë mirë se çfarë aktiviteti fizik mund bëhet. Ashtu siç mund kemi edhe instruktor palestre sot, që janë vetë shpallur instruktor palestre dhe mund të bëjë një dëm të jashtëzakonshëm ndoshta tek një sëmur me sëmundje kardiake apo me probleme të tjera. Ashtu si sot ka nutricionist TikToker pafund që japin këshilla për receta të shëndetshme. Ka që janë të TikToker, këto nutricionistët. Kam mbaruar një shkollë apostafat për këtë punë, kam bërë një kurs se të quash vetëm nutricionist, besoj që duhet të ndjekësh një shkollim, një formim të konsoliduar për të arritur marr atë status. Se mendoj që edhe gramaturat, edhe sikur dhe një gramatur më tepër ose më pak mund të ndikojnë në organizëm nëse ndjeki dietë ushqimore. Sa për pritmëri dhe sa të vigjilent do të jemi neve për të parë me vëmendje që kjo dieta ushqimore mua do më japi një efekt rezultati magnitsh.
deri në fund të 3 muajve po. Po të futesh online, ka kurse nutricioni pafund me $20-30. Po jo, po ç'është plagjature, se nuk duam këtë, që nuk i kontrollon askush, nuk e ke iden se e ka marrë apo jo atë diplom apo ku diun. Formon për ta të rinj të cilat kanë një popularitet të saktuar në rrjetet sociale, jo në këtë kuadër janë patjetër dhe dalin aty dhe japin këto këshilla, ndërkohë që influencohet publiku absolutisht se janë të rinj ata të cilët i ndjekin dhe i marrin këto këshilla, po sa të vyera janë këto dhe sa të rëndësishme janë këto, sa adapte janë këto. Xheliola e përmendi edhe më përpara kur futesh në faqen tënde, lexon ca terma që ti nuk i kupton, sepse unë dua të veçohem dhe dua të dalloj dhe dua t'i bëj të gjithë të kuptojnë që unë jam një person i shkolluar, jam një person që kam përdor terma shkencor dhe nuk kam jo vetëm terma shkencor, sepse jam e thjesht për atë që duhet të jem e thjesht dhe në momentin e takimit me personin, natyrisht duke bërë anamnezën, duke e kontrolluar shkakun, duke gjetur shkakun dhe arsyen pse personi është në këtë gjendje patologjike, përpiqem të jem më e drejtë për drejtë, më e thjesht dhe për të më bërë të më kuptoj personi. Por nëse unë do flisja me fjalë shumë të thjeshta siç flasin. Ja përkthesh në një gjuhë që klienti, pacienti në këtë rast ta kuptoj apo. Po. Por nëse unë do flisja me gjuhën e TikTokut, atëherë do bëja gafat e pafalshme ndoshta që bëhen her pas here. Janë gafa, me thënë drejtë. Janë gafa, por që ato bëhen virale. Gafat pafalshme se ndikojnë drejt për drejt me shëndetin dhe janë gafa cilat por që ato bëhen virale. Të shikosh dhe të dëgjosh se çfarë ndodh në tregun shqiptar, ti arrin të trëmbesh edhe të shokohesh. Le themi serviren lëngje detox me ngjyrosës, me aromatizohes, po. Por nëse ti duke marrë një detox dhe pretendon që të ndjekësh dietë ushqimore dhe përveç dietës ushqimore, të mendosh që duhet të konsumoj edhe ushqime vetëm bio, si mund të kesh konservant ose ngjyrosës ose Po pra, ti Xheliol, atëherë që ti në shtëpi. Çfarë diferencë bën pastaj dora një që ti në shtëpi të bësh një gotë 300 ml me lëngun e një perime ose një fruti, duhet të shtrydhësh shumë fruta dhe perime. Dhe kur kjo bëhet biznes, atëherë është shumë e thjeshtë që të hidhen ca ngjyrosës edhe këto ngjyrosës do ta konsumoj, kush ta konsumoj? Kush e bën këtë paketimin, këtë përgatitjen nuk e di kush e bën, e bën biznesi thash. Ai bën biznesi. Sepse në shtëpi natyrisht, nëse ti do bësh një lëng detox, atëherë lëngu detox që ti ta konsumosh nuk duhet të kalojë më shumë se 30 minuta i përgatitur, sepse oksidohet. Atëherë si mund të pretendosh ti që ti të marrësh një vak të porositur dhe të vinë në çast. Vetëm me motor do ketë kaluar ajo gjysmëorshi për të ardhur. Wow. Sikur të jetë bërë në moment. Jo që nuk ndodh të bëhet në moment sepse nuk ka kohë. Nuk ka mundësi punëtorësh që të jenë disponibël. Pak edhe ndihmues për audiencën që është duke na ndikur në këto momente. Si ti kuptojnë, domethënë se realisht ne nuk jemi në fushën e nutricionit edhe ndoshta gënjehen nga këto promocione, nga këto promovime, nga këto reklama të rreme, të cilat ju serviren ashtu. Si ta kuptojnë që ky lëngu nuk është një lëng i tillë, po ka këtë ngjyrosin, domethënë si mund t'ju vim në ndihmë? Jo, është shumë e thjeshtë, ta bësh vetë në shtëpi edhe është të paktën je i sigurt 100% që i ke serviruar vetes një ushqim të shëndetshëm edhe me baza ushqyese. Pra gjithë jetës ti ke qenë top form, unë të kam parë nuk di sa vite ke në ekran që nuk këtë kam parë një herë që të ke shtuar më shumë ose ti je shumë. Ke një balancë shumë të mirë ekuilibruese të peshës trupore, edhe përveç kësaj reprezenton dhe në fytyrë se ajo që ne çfarë konsumojmë rezonon dhe në fytyrë. Si ke arritur ta mbash gjithë këtë magji ekuilibër që vështirë është në ndonjëherë, si edhe je bërdenon sigurisht edhe pastaj ke arritur prapë në këtë lloj staturën, këtë lloj. Jo, të them të drejtën, në shtatzani nuk kam pasur luhatje peshe, kam pasur shumë pak luhatje peshe në periudhën e menopauzës. Por t'ju them diçka, deri në këtë moshë, jam 53 vjeçe, nuk kam konsumuar kurrë asnjë lloj as paracetamol, as aspirin, as një lloj problemi nuk kam. Kur bëj analiza të them të drejtën i kam bërë vetëm kur kam marrë kredi. Edhe
ekstremisht shumë e shëndetshme. Po mirë, çfarë mendimi ke për këto frutat e perimet tona në tregun aktual shqiptar? Si të duken, mos janë çiksi më të fryra, më të zmadhuara? Mos ngjasojnë pak me ato numrin e gjoksit që doja goca te klinika. Edhe ato nuk i kanë shpëtuar trendit të TikTokut, edhe sepse në kohën time, në kohën e babagjyshit, mollët ishin me krimba, me forma të ndryshme, ishin ca të prishura, ca normale, se ishin organike dhe ishin bio. Ndërsa sot i ke të gjitha, po ti peshosh, e di fix edhe gramaturën se sa peshon një kokërmoll. Na ka marr malli të ham një moll kështu me krimbe dhe ta shërojnë pak, por ta dish që është bio, domethënë se nuk ka të shije. Unë personalisht vi nga Korça dhe më ka marr malli që të gjej një moll të tillë, domethënë i gjejnë absolutisht, po duhet jesh shumë të rralla këto. Ku i merr për shembull, ke një vend apo ke? Jo, edhe unë me ju. Njësoj. Çfarë ofron tregu? Tregu. Ska Po çfarë ofron tregu sot, si është gjendja? Alarmante do i quaje? Alarmante është. Alarmante është, plot nitrate, pesticide, hormone, shumë e vështirë le të themi, por trupi besoj të paktën nga ana ime, unë kam pasur fatin që të paktën 18 vitet e mia, atëherë kur zhvillohen të gjitha qelizat dhjamore, trupi fillon formohet, kam pasur fatin të ushqem organikisht bio. Edhe ajo më ka ndihmuar shumë. Natyrisht nuk kam qenë nga ato që kam abuzuar mbrapa, që them sheqeri nuk është pjesë e dietës time, s'ka qenë kurrë. Po kështu alkooli, po kështu cigaria, po kështu drograt e famshme që mund të konsumojnë X apo Y. Jam përpjekur të ushqem shumë shëndetshëm, nuk më shikon kurrë në fast food, jo sot, por as në momentet kur unë nuk e njeh fare nutricionin. Po s'ke pak neps, Anila, jam kurios për të, se gjithë e kemi të pjesë në neps. Do ju tregoj çfarë kam neps. Vdes, jam brezi kur në Shqipëri ushqimi ishte shumë i pakët dhe si pjatë të dytë, fjala pjatë e parë, pjatë e dytë, domethënë ishte gjella e shtëpisë, edhe një patate e skuqur. Edhe të them të drejtën, aty edhe i bëj skip në gjë se më pëlqen shumë. Edhe unë vdes për ato. Por kanë që ka albumin, ku diun. Ka nisë shtep pafund edhe pastaj kjo patatja ka atë që 70% e ka ujë dhe ai uji direkt në momentin e skuqjes zëvendësohet me vaj. Kështu që nuk janë të shëndetshme. Nuk janë të shëndetshme. Se pak përpara folëm për atë gjuhën profesionale që përdorin në Instagram lart e poshtë dhe më mendoj që këtu afrohen më tepër njerëzit target grupave që i përket televizioni dhe kanë tendencën që të topsojnë në rekord për X eveniment ose për një ngjarje, për një kulturë, për diçka të tyre personale. Po kur flasim për pjesën dërmuese të gjithë vajzave shqiptare që kanë dëshirë të vinë të bëjnë format e trupit të strukturuara, të skalitura, a vin ato me një foto pik orientimi që dua të bëhem trupin si kjo vajza këtu? Jo, tek unë nuk mund të bëhesh ashtu. A vina kanë guxuar, na kanë ardhur? Po ka pafund. Ka pafund. Ne tashmë po të futesh në Instagram edhe në këtë momente ka një 2-3 femra që janë kështu në top form të jashtëzakonshme, që personalisht kam parë disa foto që janë nga kokat e këmba janë të prera me bisturi edhe të sistemuara dhe të rregulluara në mënyrë të frikshme. E them këtë në mënyrë të frikshme sepse shëndeti është shëndet. Edhe vërtet ti sot mund të jesh në top form të sajuar, le të themi, sepse po të marrësh një gjirpër, ti shposh nga gjitha anët, puf bëjnë. Shpojnë, po. Ndoshta edhe kur ulen kërcasin kështu. Mund të ndodhi kjo gjë? Ka shumë. Edhe më vjen shumë keq se janë vajza shumë të reja. Edhe për mua ishin shumë të bukura ashtu siç ishin. Por si presioni medias, jo, të them të drejtën kur i shikoj duke kënduar kështu me këto forma të egzageruara pa lidhje, aq më tepër kur i ekspozojnë edhe kur si kanë të tyre, më duken këta personazhet publik këto vajzat e kolme të cilat shikojmë në ekran edhe kur bëjmë scroll atje në Instagram, ato të cilat ndikojnë, domethënë influencojnë të reja të vajzat e sotme. Po të shikosh, unë mund t'i nxjerr një 4-5 personazhe që janë pik edhe presja. Po. Nuk e di se cila imiton
tjetrën, por di që janë pike presje, vetullat, formët e syve, balli i zhveshur, flokët, format e trupit, hunda, gjithçka, domethënë, gjithçka që i shikon janë pike presje. Vetëm gjatësia trupore, domethënë do arrim të shkojmë derisa ta zgjasim trupin kockën me ka ekzistojnë në kin të zgjasin 10-15 cm. Wow, brenda shumë pak minutash. Po, si e shikon ti, ku do shkoj e gjithë kjo dëshirë e madhe, mani, presion dhe impresion dhe një dëshirë shumë e brendshme, pa shpjegueshme, do me thonë e pa justifikuar fare nga ndonjëherë, se për çfarë ashtu duhet kemi mani për të rendur dhe për të bërë kaq perfeksionist. Sa as është relative, se personalizmi mund të thuash si sa. Unë do doja jo t'i shikoja sot që janë 25-30 vjeçë, po do doja t'i shikoja pas janë 20 vitesh. Kam idenë që do përfundojnë si Donatella Versace në një moment që ishte shumë e egzageruar dhe shumë, po absolutisht po. Një ndërhyrje kirurgjikale, anestezia të shkurton jetën me 5 vite. Imagjino sa ndërhyrje kanë vajzat e vogla. Një ndërhyrje shkurton 5 vite jetë. Imagjino se sa shumë ndërhyrje kanë. Po, duhet kesh parasysh që mund të jesh i detyruar ndoshta të bësh një lindje, mund të jesh i detyruar në një moment tjetër të kesh një problem shëndetësor që i detyruar të bësh një ndërhyrje dhe çfarë ndodh në organizmin e këtyre personave. Sa arrin të mbajnë më anestezi. E trishtueshme shumë kur e mendoj dhe nuk e di, e pabesueshme ndonjëherë se të bëhen copy-paste të gjithë është. Nuk e di do me thonë ku po shkojnë. Unë e thash dhe më përpara, do me thonë, nëse diçka do t'ishte vërtet shumë bollizuese për dikë, pra ka ca vesh shumë të egzageruar, ka një hund shumë të tmeshme, mund të rregulloj, ndoshta mund të rregulloj pak bluzën ose diçka të lehtë. Po të marrësh, e ke gjoksin dyshi dhe ta bësh pesa kot më kot. Okej, ja fiks këtu, ja se lutem. Jemi këtu fiks. Tani, nëse ka gjoksin dyshi dhe bën pesa. Un po dëgjoj kohë të fundit lart e poshtë nëpër media që këtu kanë dëshirën që nga të fryrat të shfryjnë. Ka edhe këtë tendencë tani që të kalojnë të prekin këtë gjën organike, këtë gjën shumë origjinale. Është rikthyer sërish trendi, se më duket si retrospektiv. Sepse në një moment ishte një goditje shumë e fortë, domethënë, dhe njerëzit filluan të bënin gabime. Dhe ndoshta tani po përpiqen të afrohen të jenë pak më natyrale ndoshta. Por ai që ka vënë bisturi një herë e ka shumë të vështirë të rikthehet. Të rikthehet. A kuptoj. Dësha përveç kësaj, kishte diçka për të thënë ti? Jo, doja të them, kjo ndodh. Pse ndodh, domethënë, këto operacione ndodhin se këto vajza mendojnë se në momentin që bëhen më të bukura, domethënë, futemi pak e kështu në rolin e psikologut, por patjetër shihet sepse eksperjenca ndër vite patjetër që ta ka mundsuar këtë. E bëjnë këtë sepse mendojnë që do ta kenë më të lehtë për shembull kapjen e suksesit, domethënë shikojnë katapultën më të shpejt. Po pjesa më e madhe e ka treguar. Ne tashmë kemi personazhe, domethënë, vinë në një emision, futen shumë të thjeshta edhe pastaj fillojnë edhe transformohen edhe nuk e kupton se kush ishte personazhi. Brenda një ti nuk e ndryshuar fare për shembull. Ti nuk e ndryshuar fare. Unë s'kam ndryshuar fare? Ti ishe në një emision, jo, nuk e ndryshuar. Jo, shumë faleminderit shumë, që fute. Ndërsa unë njoh personazhe, kam parë personazhe aty që janë të transformuar që nuk i njeh nga momenti i parë i prezantimit në momentin e fundit. Jo, unë kam faktikisht kam rënë ca kile ndoshta, edhe kjo është gjë shumë e mirë, se do të heq dorë nga ambëlsirat, po nuk e kam këtë tendencën që të humbas identitetin tim. Se unë për këtë përfaqësoj, për këtë jam që kjo është fytyra ime, se një fytyrë kam lajthaj këtë do kanë gjithë tjetër, dhe më shumë i kam mëshuar dhe i kam dhënë fokus mënyrës profesionale të bërit gazetari, të marr me veten time, integritetin tim personal, të zhvillimit tim personal. Këto janë ato që mua më interesojnë. Por jo tamam. Dikush nuk i ka këtë aftësi, fillon edhe kamuflohet me gjërat e tjera. Dhe natyrisht fillon ndryshon pamjen. Janë njerëz që ndoshta se kanë këtë pjesën e vetbesimit, do thoja unë atje. Ku duhet ose vetë aftësisë dhe patjetër që çfarë të bëjmë tani, hajtë dukemi bukur. Domethënë arma e tyre vetëm është bukuria dhe luajnë me bukurinë. Absolutisht po. Unë dua të shtoj në ndërhyrje, për shembull, një zonjë ka bërë 2-3 lindje. Ka një bark të çartë të mbaruar. E ka të varur, e ka lëkurën. Natyrisht një ndërhyrje Okej, në këtë rast. Do ta tregonte shumë justifikuar, do ta ndryshonte dhe do t'i jepte një vetbesim të jashtëzakonshëm. Ose
në rastin e një gjoksi të varur shumë. Okej. Ajo është një pesh, fillon kruset, krijohet ai ka probleme jo vetëm fizike, por dhe shëndetësore kurizi, shëndetësor dhe natyrisht unë nuk e gjykoj këtë person që ka bërë një ndërhyrje për të ndjerë më mirë dhe më bukur. Por në një person që nuk kishte nevojë dhe bën diçka të egzageruar për t'i ngjar anilës apo dikujt tjetër, për mua është gabim i madh. Mos mendoj që ndoshta me këto tendenca të mëdha për të fryrë sa më shumë veten, më duket ndonjëherë sikur duan t'i vënë një çmim vetes së tyre, do të thonë kjo është vajzë, se kam parë komente lart e poshtë që diskutojnë, kjo është vajzë e investuar, e kam dëgjuar, e investuar ku? Lëvën për diskutim kjo, patjetër, se investimi varet se ku ndodh. Ose kemi raste për shembull, raste kur thotë buri unë kam investuar te bashortja. Nuk kanë asnjë lloj vlere, edhe fillojnë edhe rrisin vlerat e tyre nëpërmjet bërjes të kësaj apo të asaj gjëje. Investime në këtë formë. Pra, po them me bindje se që ka mbaruar investimi i mental edhe truri që të bëhet për të vlerësuar do shumë punë, shumë mund, shumë shkollim, shumë lexim. Ato nuk kanë kohë për të bërë këto gjëra. Edhe bëjmë këto gjëra tjera që do ndalem sërish tek eksperjenca jote Anila. Ka pasur raste që kanë ardhur, domethënë e kanë përjetuar këtë kalvarin e gjatë sakrifikues do e quaja unë patjetër të këtyre ndërhyrjeve dhe më pas janë drejtuar tek klinika jote sepse kanë kuptuar që rruga që kanë ndjekur nuk është rruga e duhur. Për shembull, kanë tentuar të dobësohen me këtë balonin gastrik, por nuk ja kanë dalë dhe më pas janë drejtuar tek ty si profesioniste për të gjetur rrugën e duhur. Unë kam edhe këto raste që i fusin operacion, i bëjnë stomakun operacion, ose i fusin balonin dhe i thonë pastaj shko bëj pak drenim tek filania. Sepse duan të ta rasin në dorë punën e mirë apo të keqe që ti ke bërë. Për të humbur gjurmët. Për të humbur gjurmët. Po. Për të ardhur, i bëjnë lipo, i bëjnë thithje të dhjamit dhe i thonë ke nevojë për drenim, duhet shkosh bësh ca masazhe ose ca gjëra, ca trajtime andej për të rastur në dorë. Po ajo është gunga, sepse një person që ti ke thith dhjamin diku në bark, po e ka faqe, ka qaf, ka krah. Sigurisht. Ka gjithandej, domethënë rënja duhet të jetë e njëtrajtshme në gjithë organizmin, jo. Dhe ti më shoh fort dietës ushqimore, të marrit stili i jetesës është shumë i rëndësishëm. Aktivitet fizik, po stili i jetesës, po lifestyle. Ti mund të bësh gjithçka në jetë. Nëse ti nuk do ta kthesh në një regjim ushqimor të shëndetshëm, një stil jetese të shëndetshëm, një gjumë të rahatshëm, të ishi hidratuar, të mbash afër njerëz pozitiv, se edhe kjo është shumë e rëndësishme. Se ne mbajmë gjithmonë njerëz turlisoj njerëzish, me energji negative, me energji le të marrim njerëz të cilët na dhurojnë pozitivitet, dashuri, mirësi. Edhe ne ndihemi të qeshur e solar kur kemi një afër njerëz që na bukur. Si arriti meqense më the pozitivitet dhe dashuri, si arriti Ron Moss, po të themi drejt meqense jemi drejt fundit dhe të japi një gjë speciale për filtra që ai ose ti dhe ai të rëmbeni një jetër kaq shumë pozitivitet saqë të bëje të këtë vinte në Shqipëri dhe ëndra, domethënë e shumë grave, epoka e famshme e tij si aktor, arriti që të shkelte tokën shqiptare dhe të vinte këtu ekskluzivisht vetëm prej teje, me këtë mirësi, me këtë dritë, me këtë rol që ti ke, si arrita bindja ose ai ishte gati për të ardhur? Çfarë ndodhi që u bë ky takim jubilari shumë pritur se u dëgjua dhe u përfol gjithandej, me thënë të drejtën. Çfarë kishte ai me Shqipërinë? Si ka arritur ta? Kishte ndonjë debulesë, kishte ndonjë Jo, nuk kishte debulesë, ai ndoshta nuk e njihte fare Shqipërinë, por të them të drejtën, unë në moshën 18 vjeçare ishte ajo koha kur në Shqipëri kanalet ishin të mbyllura thuajse. Televizori hapesh në ora 6 me edicionin e lajmeve dhe mbyllesh në ora 10 me edicionin e lajmeve. Ne në Shkodër shikonim shumë televizionet italiane, Disco Ringun, telenovelat e famshme, dhe në atë kohë kishte filluar, isha, më thënë, mosha 15 deri në 18 vjeçare, ku aty për herë të parë mësova italishten. Madje edhe Xhemi Sheu një ditë kur po hidhja statusin që do vinte Ron Moss, tha, wow, profesori im italishtes. Dhe kemi qenë ai brezi ku nuk kishim çfarë të shikonim, dhe shikonim stacionet italiane. Aty filloi telenovela Beautiful, që për thënë të vërtetën ka goxha intriga dhe goxha dinamika si përderisa akoma sot vazhdon historit, martohen brenda fisit, por Ron ishte një personazh shumë i dashur, le themi, sepse kishte një rol kryesor, absolutisht. Një rol që ishte një natyrë
ku i bënte vajzat të vuanin, edhe charmant shumë ai djalë, po. I bënte vajzat të vuanin, por një person korrekt, le të themi, në rol. Nuk është se ishte një personazh antipatik ose dhe të them të drejtën, në atë moshë kisha krijuar një simpati për të, natyrisht nuk e pretendoja që mund ta shikoja ndonjëherë në jetën time nga afër, por kisha vënë kisha marrë si modelin e mashkullit që unë do doja ta kisha për burr. Një mashkull të pashëm, të fuqishëm, me integritet, me një profesion shumë të dashur, edhe e kisha bërë si mashkullin model. Madje kur kam njohur ti më shoq që është me sy e shil, edhe kur më është afruar, kam thënë wow. Nuk ishte Roni. Po, okay, mirë. Nuk ishte me këto tipare të erta. Apo? Jo. Nuk ishte këto tipare të. Se ti kishe krijuar një ide në kokën. Se kisha krijuar një ide që duhet ishte një mashkull i gjatë me tipare të erta të zeza. Po, ti kishe krijuar një profil logjik, ndërsa mendoj që bashkëshortit ka rrëmbyer zemrën, më shumë. Absolutisht po. Nuk ka vend për të diskutuar absolutisht asnjë gjë. Po dhe besoj historia ndër vite ka treguar. Në atë kohë nuk ishte telefona, nuk ishte asgjë ku mund ta regjistroja. Kishim ato videot e famshme që unë i regjistroja çdo emision të tij, e dija komplet historinë e tij, nuk kishte Google, nuk kishte YouTube, s'kishte asnjë gjë, domethënë ku ta rishikoja dhe unë i regjistroja kasetat për të ripar videot e Ronit. Madje kur kam qenë studente këtu në Tiranë, ishte një dyqan diku tek rruga e Elbasanit, ku ishte dyqan Bulmeti, dhe kishte një poster të madh të Ronit, dhe unë shkoja për ta parë, se nuk e bëja dot fotografi. Wow, ka shumë pas dhe shkoja për ta parë, e kisha idhullin tim. Rastësisht para 2 vitesh apo 3 vitesh, nuk e mbaj mend eksaktësisht, më vjen një telefonat nga Italia, ku më prezantojnë që jemi menaxherët e aktorit Ron Moss. Ishin duke hulumtuar në Instagram, më kishin përzgjedhur si një personazh duke pasur shumë followersa në Shqipëri, më kishin përzgjedhur dhe më kishin piketuar, le të themi, për të qenë manifestimi, manifestimi. Dhe më kishin piketuar dhe rastësisht më vjen një telefonat dhe më thonë që përshëndetje, ne jemi Bros Group Italia dhe duam të sjellim një personazh në Shqipëri. Unë jam personalisht menaxheri i Ron Moss. Besoj ti di në atë moment u shokova dhe mendova se mund të ishte ndonjë kamerë fshehtë apo ndonjë diçka kështu. Po ndonjë që po bën dikush tani, se sa e vërtetë është kjo. Urdhroni i kujt Ron Moss. Wow, i thash, si është mundur? Dhe më erdhi në mendje ajo gjëja që unë gjithmonë ja them Anilës, që çfarëdo që të kërkosh në jetë, ti mund ta arrish. Po, të realizosh. Kto do jashtë të dërdilja. Energjia që ti sjell. Kjo është koka e madhe. Unë e kisha idhull si personazh, absolutisht nuk e mendoja kurrë që mund ta takoja. Kam qenë në Amerikë dhe të them të drejtën, kisha idhull edhe Richard Gere. Dhe rastësisht e kam parë nga larg në Amerikë, në New York, por nuk arrita ta kisha afër, por do të thënë ishin ëndra që nuk pretendoja se mund t'i realizoja ndonjëherë. Por ja që ti mirë prite, po takim jubilar. Ron të vinte të bënte një koncert në Shqipëri. Ron tashmë nuk është Rixhi i Beautifulit, por është Ron Moss. Dhe unë u përpoqja me njëjtë e mia, po njëjtë e mia si duket ishin të shumta, por unë nuk arrita të gjej personin e duhur që mund ta sillte për të bërë një koncert në Shqipëri. Dhe pas shumë përpjekjesh u dorëzova dhe i thash që nuk e di, nuk po arri që ta organizoj këtë eventin. Dhe më thanë që po ju, a keni ndonjë event tek ambienti juaj? I thash po, unë kam për të bërë 26 vjetorin e qendrës. Sa bukur që dhe do të ishte shumë mirë që po, thash unë dua ta sjell Ron në Shqipëri. Dhe vërtet kështu ndodhi. E solle në Shqipëri? Erdhi në Shqipëri, natyrisht ka ngelur i manitur, sepse ai nuk pretendoi, madje në event kisha organizuar një super event vet. Unë jam në natyrë shumë strikte, edhe në jetë çdo gjë që e kam bërë vet, pa ndihmën e askujt. Edhe në fakt organizova një event të jashtëzakonshëm. Që Ron kur erdhi mendoi se mund të ishte diçka shumë e thjeshtë, por
ka pasur njerëz që më kishin shkruar edhe nga Kanadaja. Dhe më luteshin që të kishin një vend në këtë event. Kanë ardhur posaçërisht nga Kanadaja për të takuar Ron Moss. Roni një njeri absolutisht shumë i thjeshtë. Pavarësisht se e urente rolin e tij të Rigjit, nuk donte më që t'ja përmendnin shumë, edhe pse ai për atë Rigjin njihet dhe shikoja që nuk ndryshonte shumë nga roli që kishte. Do me thënë, ishte pas ka hyrë rolin pas ka veshur mirë, pas ka shkuar 25 vite për shtat. Dhe në shumë momente në atë event mendoja dy gjëra, thosha, ose ky po vazhdon po aktron tani. Është në rol akoma. Përpara të gjithë, sepse kushdo që e takonte dhe i thoshin, Rigi, dhe ai në atë mënyrë sileshe, pak joshës, pak provokues, pak korrekt. Do me thënë, ishte gjithçka e përfshirë. E ka menduar Ron Moss që të rikthehet sërish në Shqipëri? Absolutisht po. Ka Ron do rikthehet. shumë, ra pas ka rënë dashuri me Shqipërinë tonë. I ka pëlqyer shumë Shqipëria. I ka pëlqyer shumë. Në fakt, në ditën e parë që erdhi, ne bëm disa takime. Edhe ishin takime, le themi, efektive në një farë mënyre, por që për Ronin është një ëndër të rikthehet në Shqipëri. Ronit më shumë ushqimi, jam kurioz të di. Ditën e parë që erdhi, më tha kam vendosur 3 ditë të bëj fasting. Edhe i thash unë, në Shqipëri e gjete ti ta bësh? Jo, nuk e shans, i thash unë jam dietologe klinike. Ai ndoshta nga frika që mos të konsumonte do çfarë do, kishte menduar që Shqipëria ishte një vend i varfër, por në fakt ai këtu erdhi pa në Tiranë pa ndryshime kolosale dhe vërtet e pëlqeu shumë. Dhe nuk e bëri fasting, besoj, nuk e bëri. Nuk e realizoi. E kam tunduar me 2-3 ditë me një takim të radhës me Anilën dhe Ron Moss, besoj që edhe ne bashkë do të rishihemi sërish deri atëherë. Do kemi një ftesë atëherë. Absolutisht po. Mendoj tani afër ose ndoshta më vonë? Po besoj nga vera, sepse Ron tani është në Amerikë, sa i jeton 6 muaj në Itali, ka bler një shtëpi, edhe 6 muaj në Amerikë. Okej, ka të ndarë. Super, po. Jemi në fund tani. Më vjen mirë që përveç personalizmit tani të ndaj edhe diçka shumë të bukur, flesh, soft, limonadë nga jeta, po smangshme nga Anila, por patjetër hyrë showbizit dhe ti. Ron ka ardhur bashkëshorten, edhe bashkëshorta është një personazh shumë e famshëm. Aktore dhe ajo. Ajo është aktore, ka qenë një personazh i lidhur me një personazh shumë të njohur me Princin, këngëtarin Prince. Edhe është një personazh playboy, është një personazh goxha i njohur, edhe njerëz shumë të thjeshtë dhe shumë të këndshëm për t'i pasur në miqësi edhe në. Kisha dëgjuar nga Anila shumë këshilla patjetër për shëndetin, por që të hynte në showbiz. Shumë e këndshme realisht në këtë intervistë. Unë kam jetuar jetën në të gjitha dimensionet, kështu që mendoj që jam plotësuar aq shumë sa nuk kam asgjë peng, le të themi. Shumë e bukur. Do japësh një mesazh për televizionistit tanë, ata që janë duke na ndjekur. Ky mesazhi, ta shihoni jetën maksimum do jetë. Nëse kërkon diçka në jetë, mjafton ti përkushtohesh, mjafton ta duash atë gjën, po ta duash shumë fort, edhe të punosh shumë fort për atë gjë. Unë nuk besoj nuk kam besuar kur, nuk kam hedhur kur 2 lek në lojra fati. Nuk kam qenë në Las Vegas, kam qenë disa herë. Kur nuk kam për ato kazinot Las Vegas. Kur nuk kam hedhur $1, sepse gjithmonë kam menduar që leku nuk fitohet thjesht, ose unë të paktën nuk kam preferuar që ta fitoj në atë mënyrë, por mendoj që një person që përkushtohet një pune, që e do atë punë, e përkushtohet për të dhe jep maksimumin e tij, patjetër që mund të arrijë majat sa nuk i dihet se ku janë majat. Na motivove, na frymëzove sinqerisht, po kur ka arrit për të manifestosh të Ron Moss, ne mund të bëjmë dhe më shumë çuditëra. Absolutisht patjetër, manifestoni, ndërroni për atë që doni të bëheni një ditë, sepse patjetër që mund të bëheni. Anila ja ka shumë këshilla Anila. Kështu që çdo gjë bëhet në jetë, mjafton ta duash dhe të punosh vërtet. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Shumë kënaqësi që ndave sot podcastin me ne, dhe rishemi sërish në puntanet e radhshme. Kënaqësi.